Mirëdita. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në 24 orët e fundit, duke ju kujtuar që në fillim të këtij komunikimi, detyrimin për vendosjen e maskës në mjediset e mbyllura me qëllim frenimin e përhapjes së COVID-19. I drejtohemi çdo qytetari të vendos maskën në ambientet e mbyllura dhe kudo ku nuk mund të ruhet distancimi fizik, pasi përdorimi i tyre për mbrojtje ndaj transmitimit të SARS-CoV-2 është detyrim për çdo individ në të gjitha mjediset e mbyllura. Në 24 orët e fundit nuk e kanë fituar betejën me sëmundjen 4 qytetarë. Një 43 vjeçar nga Kamza, pa sëmundje të tjera, i intubuar dhe në gjendje të rëndë për disa ditësh, nuk ka mundur të mbijetojë pavarësisht përpjekjeve maksimale të stafit mjekësor. E kanë humbur betejën me virusin rrezikshëm edhe një 60 vjeçar nga Shkodra, një 64 vjeçar nga Durrësi në spitalin infektiv dhe një 61 vjeçar nga Tirana në spitalin Shevqet Ndroqi me sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u shpreh ngushëllime familjarëve. Ndërkohë vijon të ketë shtrime të reja në të dy spitalet ku situata paraqitet shumë serioze. Aktualisht në spitalet COVID, në spitalin infektiv dhe atë Shevqet Ndroqi, janë të shtruar 110 pacientë, nga të cilët 14 janë në terapi intensive dhe njëri prej tyre është i intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 501 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 102 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 67 raste në Tiranë, 5 raste në Shkodër, nga 4 raste në Kruj, nga 2 raste në Berat, Kavaj dhe Peqin, nga 1 rast në Durrës, Has, Korç, Lezhë, Lushnjë, Vlorë dhe Sarandë. Në 24 orët e fundit janë shëruar 50 qytetarë, duke çuar numrin total të të shëruarve në 2264 që nga fillimi i epidemisë. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje edhe një herë bizneseve, institucioneve të zbatojnë me korrektësi protokollet e sigurisë në punë sipas miratimit nga autoritetet përgjegjëse. Rikujtojmë se vendosja e maskës në ambientet të mbyllura është e detyrueshme. Çdo barrierë mbrojtëse e bërë edhe në kushtet e shtëpisë ndihmon në kufizimin e përhapjes së infeksionit. Maska prej tekstili duhet të mbuloj plotësisht hundën dhe gojën gjatë gjithë kohës. Mosbatimi i kësaj mase është dënueshme sipas aktit normativ me masë administrative në shumën 2000 lekë të reja për çdo qytetar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën thirrje të respektoni vetë izolimin kur jeni të prekur nga COVID-19. Edhe në rast se dyshoni se jeni të prekur nga kjo sëmundje apo keni pasur kontakte me persona COVID pozitiv, ju lutem izolohuni. Në rast se keni shenja të sëmundjes, ju lutem telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127. Telefononi në linjën e gjelbër 0800 20 20 për këshillim psikologjik apo për çdo lloj informacioni tjetër të lidhur me COVID-19.